Bani subscribe kanalin shifri që të informohuni me lajmet nga showbiz shqiptar. Me datën 27 mars, Noisy lansoi këngën e re të titulluar Nuk je bad. Kënga është me videoklip dhe është publikuar në kanalin zyrtar të Noisy-t dhe vetëm për 3 ditë kjo këngë bëri mbi 2 milion shikime. Në videoklip nuk mungojnë as femrat atraktive dhe vetura e markës Lamborghini, që është pronë e reperit. E fjala më e përmendur në tekstin e këngës është Gucci, që është një markë luksoze italiane e modës dhe produkteve prej lëkurës. Ndërsa Noisy publikoi këngën Nuk je bad, reagimi Ferrës ishte i qudetshëm. A ishte ky pastumbues nga Ferra? Në këtë video, a i shijet në makinë teksa të gjëndë një nga këngët e Noisy-t me motrat Mustafa. E shumë fansat të dy palve këtë e panë si një gjest i njerues nga ana e Ferrës. E disa ndjekës tjerë, pretendojnë që ky veprim i Ferrës nënkupton disë për reperi Noisy. Por atë të ndodhë kjo në ditët në vjem, mbetet të presim. Si që duket, kënga e fundit që ka lansua Noisy nuk i ka pëlqyer as pak Ferrës, i cili ka lajmëruar se do të publikoj së shpejti albumin e ri të radhës. Pas albumit e ti të fundit i cili titullohet Self Loyalty, që në shqip do të thot vetë besnikri, dhe u pret jashtëzakonisht mirë nga fansat e Ferrës.